Ne rikthehemi në vazhd të maratonës së bisedave që po bëjmë në këtë Halal Expo 2025 në një tjetër panel, të cilin kam kënaqësinë ta ndaj me dy hoxhallar të nderuar, Hoxhën Genc Plumbi dhe Hoxhën Ahmet Kalaja, me pak nevojë për prezantim për të dy. Do doja që ta nisnim këtë bisedë me ju Hoxh Genci për sa i takon financave islame, sigurisht që në një mjedis panajiri ku bëhet fjalë për produkte, po edhe për tregti, po në fakt edhe për vizitorë konsumator, ideja midis asaj hijes edhe thijes së hollë që ndan aktivitetin ton për të qenë të pëlqyeshëm, të pranuar dhe për të fituar kënaqësinë e Zotit. Pra financat islame në këtë kuadër, padyshim kumtesën tuaj, po në fund për të dy do marrim edhe pyetje që mund të kemi nga vizitorët që na ndjekin këtu prezent, që ju falenderojmë, por edhe online. Hoxh Genci, fjala për kumtesën tuaj. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tema e financës islame është temë integruese, është temë që e tërheq dëgjuesin për arsye se ku ka çështje që ka lidhje me financat, interesi është automatikisht i ngritur. Po duke qenë se financat janë shtylla e jetës, siç e ka thënë Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin famlar, padyshim që ka rëndësi të jashtëzakonshme dhe duke pas të rëndësi të jashtëzakonshme ka nevojë edhe për norma dhe kufi. Për arsye se në të tilla fusha, siç është financa, edhe shkeljet janë të mëdha. Duke pas se vetë natyra njerëzore është tërhequr, nxitet për me pas më tepër financa, më pas më tepër komoditet, më pas më jetë më të mirë. Pra kjo është pjesë e natyrës njerëzore, të rriqet njeriu vetvetiu aty ku është paraja, aty ku është prona, aty ku është pasuria, njeriu vetvetiu të rriqet. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin famlar ka vendosur jo pak norma dhe ligje dhe dispozita që kanë lidhje me rregullimin e jetës ekonomike dhe financiare të njeriu, edhe shoqërisë përgjithësisht. Për sa i përket asaj fijes holl, në Kur'anin famlar Allahu Azza wa Jalla thotë kur flet për ata që hajnë kamatën, thotë Allahu Azza wa Jalla الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Ata që hajnë kamatën nuk do të ngrihen ditën e gjykimit, ndryshe ose besoj njeriu që e ka prek shejtani. Për arsye se çfarë bën ata? Kush është gjinofi këtyne? Than me të vërtetë shitblerja është si kamata. Pra arabët e kishin origjinën, e kishin kamatën. Pjesa tjetër ishte, po themi, nuk përbënte origjinën e gjënave. Pra kur erdhi ndelesa e kamatës, arabët thanë, po pse ndaloni kamatën, se kamata është si tregtia. Biles ne me këtë merremi, me kamatën merremi, më shumë se sa me tregti. Për Allahu Azza wa Jalla thotë wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Për Allahu e ka leju shitblerjen dhe ka ndalu kamatën. Dhe fija është e hollë, siç edhe thuhet. Ku është diferenca? Diferencat janë shumë, por diferencat thelbësore. Ne, ose në shkencën e ekonomisë, një fetoj që quhet vlera e shtuar.
Kush është vlera e shtuar? Vlera e shtuar, nëse marrë një shembull shumë thjesht, nëse bujku e mbjell tokën edhe merr grurin. Ai gruri bën për shembull, po themi 200 lekë kilja, apo. Vjen ai që ka mullirin, e merr grurin, e blun, e shet 400 lekë kilja. Atë mjellin e këtij e merr ai që bën bukën, e shet 800 lekë kilja. Ai dikush tjetër që bën evente, bën dreka, bën darka, atë bukën e shet 1600 lekë. Pra, çdo proces që i shtohet produktit sjell vlerën e shtuar. Pra, produkti merr një vlerë të shtuar. Dhe vlera e shtuar është pikërisht ai që sjell zhvillimin. Sjell zhvillimin në prodhim, sjell zhvillimin në produkt, sjell zhvillimin në cilësi. Pra, çdo mekanizëm që njeriu e përdor për me marrë një produkt nga një gjendje edhe me e sjellë në një gjendje tjetër më të mirë, i shtohet vlera atij produkti edhe si lloj i shtohet atë çmimi. Kjo është karakteristikë e biznesit. Pra, atij biznesi i cili përpiqet maksimalisht edhe rrezikon në mënyrë që diçkaje të japi një vlerë nëpërmjet një procesi, të japi një vlerë më të madhe, ta shesë atë në treg dhe të përfitojë për asaj. Siç ndodh me gjithë bizneset. Pikërisht këtë proces kaq të rëndësishëm që ka lidhje me zhvillimin e prish kamata. Pse e prish kamata këtë proces? Pa arsye se nëse një biznesmen ose një tregtar do të jepte produktit vlerë të shtuar, duke e përpunuar atë, duke investuar që ta përmirësojë atë produkt, ai që ka financat nuk mendon kështu. Thot, pra i shko sa unë e jap borxhin 1 milion me interes 1.200.000, nuk ka nevojë që unë t'i futem t'i procesi. Apo ja? Pra pse duhet që unë t'investoj, pse duhet që unë t'blej mjetet, pse duhet të vras mendjen se si ta zhvilloj produktin, e si ta shtoj vlerën produktit, ndërkohë që unë kam parë në dorë, e jap atë me kamat me interes, edhe përfitimi vjen. Pra këtë shpirtin e biznesit, këtë shpirtin e punës, këtë shpirtin e dobis, e prish kamata. Dhe fatkesisht, pra kështu në botën sot, në botën e financës sot, kështu është ndarë. Pra një kas njerëzish të cilët kanë kapitalin dorë dhe nga krau tjetër janë një grup njerëzish që i duan këta para për me investu dhe me rreziku këtë bizneset të tyre. Këta që kanë kapitalin dorë i thojnë ti do me bë biznes? Qose ti do me bë biznes? Hajde ka unë. Do t'jap 1 milion euro. Por ti do punosh, do hapish biznesin, e do mi kthesh mu 1.200.000. Ai që ka këtë institucion financiar dhe që jep kredi, është shumë i ftohtë. Pra, do thot, ai nuk është pjesëmarrës në atë biznes. Ai nuk planifikon për atë biznes, je ti që e bën atë. Ai institucion financiar nuk do me ja ditë nëse ti fiton apo hum, nuk do me ja ditë nëse ti dështon apo jo. I vetmi shqetësimi atij është që kur të vi fundi i vitit, ti do të mjapësh mu kapitalin, do të mjapësh edhe interesin. Por Islami ka vendosur mekanizma
për biznesin që të gjej financë, të gjej mbështetje. E para janë kompanitë me aksionerë. Pra, nëse ti ke nevojë për para, ke nevojë për kapital, nuk ke pse shkosh të përdyrët e bankës. Gjej njerëz të cilët ose nuk din ta vendosin punat e kapital, edhe ti ta bësh pjesë të biznesit, e bën edhe të aktiv. Nga pasiv, që marr lekët njerëzik, ti e fut dhe përfshin në biznes. Ose të gjesh njerëz që kanë kapital dhe kanë interesa përbashkëta me ty, kanë të njëjtin vizion. Pra ortak që të ndihmojnë ty të ndashet e rrugtimin tatë pa vështirësi. Sepse çfarë ndodh? Çfarë ndodh me një biznes i cili financohet nga banka? Ne thamë që bankat e institucione të ftohta nuk kanë absolutisht as lloj ndjesie, as mëshire, as respekti, as ti ku shkon atje je, po themi je një mizë në një qypi të madh. Pra thash, ti si prodhues, ti si biznesmen, kur merr një kredi ke banka e para punës, ti nuk je në një nivel konkurrence me një biznes analog. Pse nuk je ti në një nivel konkurrence? Sepse ai tjetri e ka ndërtu biznesin e para të veta. Ai nuk ka kosto për të paguajtur për vonë. Ti ke kosto. Sepse ti ke marrë 1 milion euro, ke 200 tjera për të paguajtur. Apo ja. Dhe kjo reflektohet në çmim. Pra dikush që bën biznes me një aksioner ose bën biznesin vet, me kapitalin e vet, është më i fortë në treg se sa ti. Sepse ti ke kosto barë financiare që duhet ta paguash. Ke stres përhershëm, sepse ke kredi për të paguajtur. Më rregull? Pra gjitha këto element të bëjnë ty më të dobët në treg. Tash i dalin kjo fija e hollë. Atë fijën e hollë e shpjegon hadithi i profetit sallallahu alaihi wasallam me Bilalin radhiyallahu anhu. Kur shkoi Bilali dhe i tha, o dërgumi i Allahut, dhe i çoi hurma. Tha profeti alayhi salam, ku i mori këtë hurma? Tha dërgumi i Allahut, mora hurmin e keq, edhe e këmbeva 2 të këqij me 1 të mirë. Tha mos, tha profeti alayhi salam, kjo është kamata vet. Kjo që thot profeti alayhi salam tash është sekreti i ndalimit. Tha profeti alayhi salam, nëse ti dëshiron të blesh, shite hurmin që ke dhe me ato para blej hurmin e mirë. Më rregull? Që do thot, në Islam ti nuk mund të përfitosh diçka nëse ajo që ti dëshiron të përfitosh nuk krijon lëvizje ekonomike. Kamata në vetvete çfarë është? Kamata është ta shesësh lekun me lek. Pa prodhu asnjë lëvizje ekonomike. As i vlerë shtuar. Pra thjesht procesi i dhënies së lekëve dhe detyrimi që ti më kthen nuk krijon asnjë lëvizje ekonomike. Praktikisht duke kthy lekun vetë në mall, ja humb vlerën, ja humb funksionet. Dhe praktikisht atë bën kamata. Pra krijon të drejta të paqëna. Krijon të drejta të paqëna. Pra unë thjesht sepse të më dhon ty disa pare, edhe ti të më kthesh më ato me shumicë, është një drejtë që lind nga çfarë? Nga çfarë lindë? Pra ajo s'ka kriju asnjë lëvizje ekonomike, asnjë vlerë të shtuar. Pra dallimi midis kamatës edhe shitblerjes, në këtë rast shitblerja dhe prodhimi në përgjithësi dhe biznesi në përgjithësi kanë një diferencë shumë të madhe, sepse kamata është një operacion shterp
ndërsa biznesi prodhon vlerë të shtuar. Unë kam pyetje akoma për ju, po do më lejoni që t'ja japim fjalën Hoxha Ahmedit, sepse mund t'i harmonizojmë duke marrë një perspektivë të përgjithshme në ç'kuptim. Një panajir si Halal Expo ka padyshim biznesmen që synojnë edhe produktet e tyre t'i kenë me atë vulën ose edhe po s'patën vulën të paktën t'i kenë realisht t'jem gati për ta marrë atë vulën. Mirë po njerëzit shpesh, siç ju e dini më mirë se unë apo se shumë qytetarë tjerë, e ndajnë në mënyrë shumë simpliste halalin dhe haramin kur vjen puna te produktet. Dhe e kishim bisedë edhe në një panel pak më herët që njerëzit nuk para informohen dhe i bien shkurt që është halal apo haram vetëm te 2-3 gjëra që janë të famshme. Çfarë mund të bëjnë njerëzit përveç se të pyesin o xhallarët siç po bëjmë ne këtu? Çfarë mund të bëjnë vetë për të krijuar një logjik, një sistem më të mirë për ta kuptuar ndarjen midis të dyjave kur vjen fjala te produktet ushqimore por edhe më gjerë? Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Falenderojmë Allahun, Zotin e gjithësisë, mirësitë dhe bekimet e Zotit qofshin profetit Muhammed alayhi salatu wassalam. I falenderoj për ftesën, dua të falenderoj vllain ton Fatin për këtë organizim të mrekullueshëm, të bukur, sepse jep të kuptojmë se halali është më shumë se sa harami. Njerëzit janë prirur të mendojnë se harami është shumë e halali është pak. Po faktikisht e vërteta është e kundërta. Halali është shumë, ndërsa harami është shumë pak në krahasim me atë që Zoti, domethënë, ka bërë haram për njerëzit. Me të vërtetë ka ndaluar pijet alkolike, pijet dese, po ka lejuar gjitha llojet e pijeve të tjera. Me të vërtetë ka ndaluar për shembull mishin e derrit, po ka lejuar gjitha ose mishin e shpendëve gabicjar, po ka lejuar gjitha mishat e kështu me radhë, domethënë, ne duhet kuptojmë se bota e halalit dhe bota e të lejuarës është shumë më prezente dhe përgjithshme se sa bota e të ndaluarës. Mirë, bota e të ndaluarës ose seksioni i të ndaluarës është sprova e njeriu. Ajo në një moment mund të ketë bukurinë, në një moment mund të ketë shijen, në një moment mund të ketë faktorin që është më e lirë, edhe kjo pastaj quhet sprova për njeriu. Njeriu vjen të sprovë për arsye më të ndryshme. Mirë po, nëse ka besimin, i te kalon shumë kollaj, sepse edhe pse njerëzit e bëjnë, edhe pse është e shishme, edhe pse është e lirë, në momentin që unë kam raporte me Zotin, s'më intereson. Shumë njerëz për shembull pyesin cilat janë arsyet shkencore pse Zoti ndaloi derrin. Priti herë. Këtë e shohim më pas. Ne njerëzit duhet kuptojmë se është haram. Kjo është një sprovë për ne si musliman, sa jemi besimtar. Qoftë derri, qoftë alkooli, qoftë bixhozi, qoftë edhe sjelljet, mos respektimi kështu më radh. Pra koncepti ne duhet kuptojmë se Zoti i Madh nuk erdhi për ta vënë njeriu me shpatulla për muri, ose për ta varur njeriu që të jetë musliman i devotshëm. Tani ke edhe birr halal, tani ke edhe verë halal, tani domethënë bota e halalit, sidomos në këtë kohë, zhvillimet e modernizmit shumë e gjerë dhe e madhe. E dyta gjë që është shumë e rëndësishme, domethënë gjëja e parë që ka ardhur në fenë tonë është të lexojmë, të mësojmë, të studiojmë. Pra, njeriu duhet pyesi dhe si ta kuptojmë halalin nga harami, si ta ndajmë. Vetë profeti alayhis salam thotë se Zoti i ka sqaruar gjërat faktikisht. Pra Kurani dhe fjalët e profetit alayhis salam i kanë ndarë gjërat. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umur mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun min an-nas. Halali është i sqaruar dhe harami është i sqaruar, por ka ca gjëra që janë pa qarta për njerëzit, jo se nuk i ka sqaruar Zoti. Për këtë arsye dhe njerëzit domethënë për dalë nga kjo botë gri e paqartësisë, o duhet të lexojnë, o duhet të studiojnë, ose duhet të pyesin që është edhe fundit më kollajshmja. Tesalu ala dhikin kun me ta mund dhe shqyrë Zotit njerëzit e kanë zgjidhur tani se o shohin certifikimin që e bëhet janë bashkëpunim me një kompani tjetër, ose pyesin, për shembull kjo kompani si është kështu më radh. Gjëja tjetër është se koncepti i halalit dhe haramit nuk është vetëm tek e ngrëna dhe tek e pira në Islam. Koncepti i halalit dhe haramit është edhe tek kontratat dhe marrëveshjet. Shumë i gjerë koncepti i halalit dhe haramit. Pra në momentin që ti bën një kontratë, bën një marrëveshje dhe këtë marrëveshje e shkel, pikat e saj nuk i përmbahesh,
faktikisht është njësoj si ku më hangër mishderi. Është njësoj si ku me pi alkohol. Unë gjithmonë jap shembull, ndoshta mund duket ekstrem, po unë besoj se është shembull i saktë. Në momentin që ti shkon 5 minuta me vonesë, ose hik 5 minuta më herët dhe e merr rrogën të plot, pa hallallikun, siç e themi ne, pra pa kënaqësinë e pronarit, është njësoj sikur më hangër mishderi. Në momentin që ti e man punëtorin, qoftë edhe 10 minuta më shumë, dhe ja jep rrogën e plot, nuk ja merr në konsiderat të 10 minutë, është njësoj sikur më hangër mishderi. Pra koncepti halal dhe haram nuk është vetëm tek nishi derrit, jo vetëm tek alkooli, por edhe tek bota, në mënyrën se si ne i ngrejmë raportet, në mënyrën se si ne kemi marrëveshjet, në mënyrën se si ne domethënë vëmë kushte ose pranojmë kushte, gëzojmë të drejta ose të tjerë gëzojmë të drejta dhe detyrime ose kemi të detyrime ndaj të tjerëve. Kjo është gjëja e dytë. E tretë është se koncepti halal dhe haramit në Islam është përveç të ushqyrit, përveç është edhe tek bota tek pjesa e edukatës dhe e sjelljes. Ka sjellje që janë haram. Dhe ka sjellje që janë të lejuara dhe halal. Muslimani duhet të përmbajë. Pa ti nuk mund të thosh, unë i them se ne e vuajmë këtë gjë me njerëzit sot. Po çfarë muslimani është ai pa i thotë kështu ose vepron kështu. Domethënë barra na bien dhe neve tjerëve. Atë çështja e halal dhe haram nuk duhet kufizuar vetëm tek mishi, apo duhet kufizuar vetëm tek pijat alkoolike. Është shumë më e gjerë dhe ka një këndvështrim shumë më të gjerë. Për këtë arsye edhe i Madhi Zot në Kur'an na orienton që timi shumë kujdesshëm te kjo pjesë. Tha: "Wala taqulu lima yasifu alsinukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib." Mos thoni kjo është halal, kjo është haram, pa qenë të sigurt dhe pa qenë të dijshëm për atë që thoni. Kemi edhe një lloj harami tjetër që është harami në besim. Çdo të harami në besim. Besosh se dikush tjetër mund të bëjë punën e Zotit. Të vdekurit, tyrbet, evlijat, të besosh se këta bëjnë punën e Zotit, edhe kjo është haram. Pavarësisht se ka emrin shirk e tjetër, po koncepti është dhe kjo haram. Pra, mos ndjekësh Islamin, ta bësh Islamin alternativ, zgjidh çfarë dush, edhe kjo është haram. Do koncepti i haramit është edhe më i gjerë. Normalisht që njerëzit tjenë të dijshëm se çfarë është halal dhe lejuar për ta dhe çfarë është haram, do të thonë zgjidhja vetëm është njerëzit duhet të studojnë, zgjidhja vetëm është njerëzit duhet të lexojnë, duhet vetë të mësohen. Për këtë arsye do të thonë kemi xhumat, kemi ligjëratat, kemi mësimet për çështjet e financave islame, për shembull, ka gjithmonë fetva të reja që dalin dhe që analizojnë situatën, mojnë konsiderat situatën dhe japin tolerancën aty ku ka hapësirë për tolerancë dhe le të themi nuk tolerojnë aty ku nuk ka hapësirë për tolerancë. Pa, situata është komplekse, është e thjeshtë, si të gjitha le të themi degët e Islamit. Dikujt që nuk e din se si merret abdesi, mendon se abdesi është një gjë shumë e çuditshme. Po të lexoj diçka, po që ka shumë e thjeshtë puna abdesit. Dikush për shembull që nuk e di se si është namazi, duket shumë si falet, po çfarë. Në momentin që 2-3 herë praktikon, lexon, fillon dhe aplikon, edhe çështja e halal dhe haramit, domethënë nuk është në një fushë kështu e errët, po thjesht duhet dikush që ti futet, të lexojë, studiojë. Ne për shembull po ishim me Hoxh Justin, edhe një firmë e njohur shqiptare më kontakton dhe thotë unë dua të bëj halalin. I thash po ka kritere, tha unë do të lësoj gjitha kriteret, më intereson pa halalin. Edhe po bëshim muhabet me Hoxh Justin, tha ipi numrin e filanit, Eltonit. S'është Hoxh Eltoni. Nuk është Hoxh. Mirë po, në këtë fushë është i specializuar. Ka listimin, jep këshillat, jep orientimet e tjera. Pra, njohja halal dhe haramit nuk është ekskluzivitet i hoxhallarëve. Çdo kush dhe çdo njeri mund të mësojë mbi halal dhe haramin, qoftë në fushën e ushqimit siç është rasti i Eltonit, qoftë në fushën e financave siç është rasti i Hoxh Gentit, po qoftë në fushat e tjera le të themi halal dhe haramit për gjithçka që funksionon jeta. Pra, është diçka shumë interesante dhe e bukur dhe konsiderohet në botën e asaj që Zoti e ka thënë në këtë duhet ta mbyll alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Zoti është i cili krijoi jetën dhe vdekjen dhe mes jetës dhe vdekjes ju jeni në sprovë. Cila është sprova? Një nga sprova që kalon njeriu është edhe mënyra se si ushqehet, mënyra se si jeton mes halalit dhe haramit.
Mirë, para se të kalojmë te pyetjet nga publiku, një diçka të shkurtër. Shumë njerëz, sidomos në epokën e mbingarkimit me informacion, shumë njerëz edhe nga ne, por edhe nga ata që e shohin Islamin me den për ta përqafuar, thonë prit se lista e ndaluarave që ka shumë e gjatë. Edhe nuk mbahen mend gjitha ose po sikur pakujdesia etj, pra kërkojnë gjejnë atë justifikimin që janë shumë. Çfarë përgjigje mund të kemi? Ata kanë drejt. Lista e ndalesave është e gjatë dhe lista e urdhëresave është e gjatë. Po ku është poenta, thonë vëllezërit tanë të Kosovës? Ku është sekreti? Sekreti është se Zoti nuk ka kërkuar prej teje gjithçka. Pa nuk ka thënë ai që të jesh musliman, kjo është lista, për ndryshe si je. Që të jesh musliman duhet të bësh gjitha këto, po, që të jesh musliman i përkushtuar, musliman i devotshëm, urdhër të ke listën. Pastaj ne kemi hadithin e Muadhit që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e çoi si ftues në Yemen i tha, filloje me njohurinë e Zotit. Nëse e përthithin dhe e kuptojnë, tregojë që ky Zot që besuan kërkon prej tyre që të falin namazin. Nëse e kuptojnë dhe e përthithin, tregojë që duhet rinë pa ngrënë dhe pa pirë një muaj, pra muaji i Ramazanit. E nëse e bindën dhe për këtë, atëherë folju për zekatin. Pra shqip si erdhi zakati i treti në renditje. Pse? Sepse është shumë e vështirë njeriu t'japi pa marrë mbrapsht. Dhe nëse ato pasuri që merret prej tyre, si sa e bukur, dhe ju jepet të varfërve të tyre. Pra mos kujtoj ky se po na i merr me na i çut diku ose po i merr për vete. I merr nga i pasuri i kthen tek i varfëri. Pra për shkallëzimin, normalisht është le të themi me që po flasim për kamatën. Si më thënë, verdikti i vullosur mbi kamatën Islam është dhënë Haxhin Lam të Mirës. Aty është dhënë vula. Ajo është dhënë sinjali, është folur për të, por në fund fare në Haxhin Lam të Mirës. Pse se jeta më përpara ishte e ngritur, ishte marrëdhënie me hebrejtë e Medinës e të tjerë dhe ishte shumë e vështirë të shkëputej situata që është zhvillim. Alkooli kur është bërë haram, vitin e 4 të Hijretit, ndërkohë që ne dim shumë mirë çfarë dëmesh ka alkooli. Pra kuptimi, domethënë kjo është e saktë ajo që konstatuar, ndonjë edhe shejtani loz. Sa po është futur në Islam, i del një video e një hoxhe që kjo gjë është haram, ndërkohë që ai mund të jetojë me atë gjë. Ose duhet bërë dhe kjo, po dhe kjo duhet bërë. Pra ideja kush është? Ideja është që ne në Islam duhet bëjmë faktikisht çka ka thënë Zoti, duhet ndalohemi nga çfarë na ka ndaluar Zoti, se është në të mirën tonë faktikisht, por gjërat vijnë për shkallëzim, me përshkallëzim dhe nuk është taksative apo kusht që të jesh musliman patjetër duhet të jesh ti kesh kaluar, ti kesh cektuar të gjitha. Hoxh Genci, edhe për ju në kuadrin e le themi një pyetje për çështjet për sfidat bashkëkohore. Është dikush që thot nga bizneset, prit se dakord unë po respektoj të gjitha, po ndërkohë konkurrentët e tjerë marrin kredi, ecin përpara, ose paguajnë kamat, ecin përpara, zhvillohen shumë dhe unë si do mbjetoj në këtë treg. Pra përveç durimit, çfarë mund të bëj tjetër? Ky biznesmen i ri ose i vjetër? Tash shiko. Nëse ecim me logjikën e institucioneve financiare, sigurisht që dalim me idenë që kamata përgjithsisht ka efekte pozitive. Bizneset që kanë sukses nga kamata, si çdo ndalum tjetër, si çdo gjë ndalume tjetër, ka dhe dobinë e vet. Pra Allahu Azza wa Jall ka ndalu alkoolin, ka ndalu bigjozin, dhe në to ka dobi. Por qenia e tyre se ka dobi nuk do të thotë që ato janë të lejume. Edhe kjo është e rëndësishme për me kuptu. Pra një gjë ndalume, edhe pse ka dobi të caktuara, nuk e bën atë halal. Pra, ke biznesi alkoolit. A ka kompani që fitojnë? Fitojnë miliarda. Ka shtete që fitojnë nga alkooli. Më rregull? Edhe institucionet financiare përfitojnë nga kamata, me miliarda fitojnë. Por a ka dobi në tërësinë e vet? Nuk ka dobi në tërësinë e vet. Pra nëse ka biznese të cilat me raste ju ka hec puna e kredis, kjo nuk do të thotë që kredia ka funksionu me pjesë më të madhe të bizneseve. Shiko,
që ti ta marrësh edhe kredi, qoftë si individ, qoftë si biznes, domethënë vetëm çështja e kolateralit është shumë e dhimbshme. Pra imagjino një individ i cili ka shkuar ka marrë kredi, nuk ka arrit ta shlyj, ati i merret pasuria. Më rregull? Dhe kur ati i merret pasuria, ati e ke zhvesh atë nga dinjiteti, e ke zhvesh nga pozita shoqërore, e ke zhvesh nga shoqëria, nga pozita familjare, pa nuk është e thjeshtë. Unë nuk e di se ku janë të shembuj të suksesit të bizneseve nëpërmjet kredis, por di që në tërësinë e vetë bizneset që kryesisht bazohen te kredia për me financu investimet e veta, jo vetëm që kanë rezultu bizneset të mbyllura, po rezultojnë pastaj edhe biznese pa asete fare. Do të thotë që ai janë biznese që dalin me dur në xhepa në rrugë të mëdha. Kjo ka një realitet dhimbshëm në perëndim përgjithsisht. Kush është realiteti i dhimbshëm në perëndim? Realiteti i dhimbshëm në perëndim është se perëndimi ose institucionet financiare, të cilat përkthehen pastaj edhe në fuqi politike, të cilat bëjnë politika sociale, bëjnë politika financiare nëpërmjet ligjeve edhe normave ligjore, e deturojnë individin edhe kur ai ka të gjitha mundësitë me hapi biznes me parat e veta, që të marrë kredi. Dhe kjo nuk është rastësi. E para punës, nuk duhet të ketë një konkurrent jashtë sistemit financiar që financon ose vetë financon. A kupton që kjo është e rrezikshme? Është e rrezikshme për sistemin financiar që ti të vetë financosh veten tënde. A kupton? Po jesh kontrolli dhe i nxjerr ata pa fitim. Brep. Edhe këtu qëndron po themi edhe fuqia e muslimanëve. Fuqia e muslimanëve, sidomos në aspektin financiar, nëse muslimanët vërtet duhet edhe me hec kundra rrjedhës, po nëse muslimanët japin shembullin se si mund të financohet një biznes me vetë financim, ose me urtakëri, ose me burime të tjera jashtë sistemit bankar, ti je i sigurt që kjo sjellje e muslimanëve, kjo praktikë e muslimanëve e trem sistemin financiar. Sepse i jep individit shumë pavarësi. Ose jo individit, por edhe bashkimeve të tjera më të mëdha se sa individi. Është pikërisht kjo që ata njerëz që e drejtojnë sistemin financiar, jo vetëm bankat, se s'bëhet fjalë vetëm për bankat, por bëhet fjalë për tregjet financiare, bregu, për bursat e tjera, është një model jo i mirë. Dhe këtu dalim pastaj një temë tjetër, që praktikisht a mundet që sistemi financiar që ofrojnë muslimanët, a mund të veprojë kaq lirshëm në një ambient me një sistem tjetër financiar siç është ky i kapitalizmit? Ka konflikt shumë të madh. Dhe nga këtu dalim që ke ideja që ekzistenca e bankave islamike ose institucione financiare islamike nuk është aq e thjeshtë të mbjetojë në këtë sistem. Zoti shpërblet, kemi mundësinë për pyetje nga publiku, dikush që ka diçka? Vetëm sa më afër mikrofon. Selam aleikum. Më ka ardhur një pyetje në telefon. Bëhet fjalë për kamatën e detyruar nga shteti kur për pamundësi nuk paguajmë dot faturat. Faturat do të faturë ujë, gjop, makine.
Kjo kamat, a na ngarkon me gjuna? Pyetje përgjigje. Muslimani nuk duhet t'ja lejoj vetes që të kaloj deri në këtë shkallë. Nuk ka haram. Është e ndaluar, me që folën për haramin çfarë. Është e ndaluar që muslimani ta lej faturën deri në këtë fazë. Okej, ti kur e ke shkruar, je i detyruar se sot nuk jetohet të themi pa drita dhe pa ujë. Deri këtu je okej. Dhe ajo ka një afat caktuar që duhet ta paguash. Në momentin që ti neglizhon dhe kalon afati është kamat e pastër. Dhe në këtë rast ti je mëkatari sepse e ke lënë vetë. Është ndryshe s'kisha me paguajt edhe u mbart ajo, është çështje tjetër. Po kur i ke mundësi dhe ajo kalon, është kamat, është haram. Pyetja është nga pamundësia për të Nga pamundësia, Zoti nuk e ngarkon njeriu kur s'ka mundësi. Gjithmonë është rregull.